Plani i fitores i presidentit Zelenskyj përbëhet me së tjera nga 5 pika. Konkretnim planum për... Nëse fillojmë zbatimin e këti plani specifik për fitoren, deri në vitin e arshëm mund t'jepim fund luftës. Naступного року. Plani kërkon ftesën e Ukrainës për t'u andrasuar në NATO dhe vendosën një pranije të mjaftueshme ushtarake jo përthamore në territorin e saj për të siguruar përmbajtjen e Rusisë. Reagimi i partnerëve perëndimorë është i paqartë. Qëndrimet e ukrainasëve po ashtu. Vjen real. Plani është real, por nuk varet nga Ukraina. Sa bude vërishtë në... Kam bindjen e plotë se gjithçka do të vendoset në fushën e betejës. Miku më i mirë i Ukrainës janë forcat tona të armatosura. Spodivajmë. Do të kemi mbështetje, shpresojmë për më të mirën, por ndoshta do të duhet të luftojmë për veten tonë. Analisti i shkencave politike Mikola David Juk thot se plani përmban shumë pika jo realiste për partnerët perëndimorë. Jakby bulo 4 realistiçni punti i odin z serii wishful thinking. Po të kishim 4 pika realiste dhe një jo të tillë, mund të bëhej një përjashtim. Përgjigja është se plani është i shkëputur nga realiteti. Spravila. Nu всі кажуть, окей, це відірвання від реальності. Analisti thot se ukrainasit janë të fundi që njën në planin pas të gjithë partnerëve të huaj të Kievit. Disa pika nuk u janë shpjeguar atyre si që është një marveshje me aleatët, por të ndihmuar në mbrojtjen e burimeve kritike të vendit, si dhe investimi dhe shfrytëzimi përbashkët të i këtyre burimeve. Охорона ресурсів західним. Mbrojtja e burimeve përmes kapitalit perëndimor, i cili mund të marrë pjesë në prodhim, është gjë e mirë, por është e nevojshme t'u shpjegojmë njerëzve se për çfarë burimesh bëhet fjalë dhe cilat do të ishin përfitimet për vendin. Які виходи для країни? Profesori Valeri Pekar me shkollën e biznesit Kiev Mohoja thotë se një pyetje tjetër është se pse ky plan nuk ka një listë veprimesh për vetë ukrainasit. Багато людей вважає, що Shumë njerëz besojnë se kjo është vetëm gjysma e planit, sepse e tregon pritshmëritë e Ukrainës nga aleatët e saj. Por Ukraina ka shumë probleme me sistemin e administratës publike, mobilizimin, sundimin e ligjit dhe pyetja është se çfarë do të bëhet për këtë. Питання, а що з цим буде робитися? Ekspert i çështjeve ushtarake, Evgen Dyky, thotë se ekziston një shqetësim për veprime alternative të Ukrainës nëse partnerët nuk e zbatojnë planin e fitores. Поки звучить так, ніби плана Б взагалі нема. Deri tani duket sikur nuk kemi një plan B. Partnerët e koalicionit do të duhet të bëjnë atë që kërkojmë ne, ose do të kapitulojmë, apo çfarë? Plani B duhet të jetë mobilizim total i popullsisë dhe financave, duke transferuar gjithçka në linjet ushtarake dhe ta bëjmë luftën vetë. Për tomë i ludej, i financiv. Profesori thekson se aleatët perëndimor duhet ta kuptojnë se si do të duket bota pas luftës. Якщо Україна переможе, Nëse fiton Ukraina, do të kemi një bot më të sigurt, ku funksionojnë rregullat. Në të kundit, do të jetë një bot ku çdo diktator bën çfarë të dojë në zonën e interesave të tij. Zavodno v svojiy vlastnyi zoni interesiv. Pas gati 3 vjet luftë, agresori rus po përparon në Ukrainën lindore. Vendi përballet gjithashtu me një dimër të vështirë, pasi sulmet ruse kanë shkatruar një pjesë të madhe të sistemit energjetik.